Ata janë të parët në vijën e rrezikut dhe çdo ditë të punës së tyre janë në shërbim të situatës për COVID-19 në qytetin e Durrësit. Për shkak të vështirësive në punë, për këtë kategori u premtuar shpërblim mbi pagën, por kjo nuk ka ndodhur. Personeli mjekësor i Njësisë Vendore të Shëndetësisë në qytetin bregdetar është ngritur mëngjesin e sotëm në një protestë, duke kërkuar plotësimin e 4 kërkesave, ndër të cilat shpërblim për punën e tyre në frontin e parë të luftës për parandalimin e infektimit të popullatës nga COVID-19. Kryetari i Konfederatës të Sindikatës së Shëndetësisë Durrës, Zia Alhysa, thekson se punonjësit nuk kanë marrë asnjë shpërblim që nga e koha e tërmetit e 26 në dorë deri më sot, për punën shtesë, që kanë punuar mbi 60 orë në javë nga 40, apo ditët e festave dhe ditët e pushimit. Qëllimi i protestës tonë është mosbatimi i ligjit 2007 i Këshillit të Ministrave për shpërblimet e punëtorëve me rastin e Covidit. Ne kemi 4 kërkesa për punonjësit e Njësisë Vendore, që kërkojmë shpërblimin, kërkojmë legët e punës nga 26 ndori që kemë punu jashtë orarit punës mbi 20 orë dhe në basë të ligjit kodit punës kemi duhet në ishin shpërbly ose me ditë pushimi të shi ka kalua fatit dhe ne kërkojmë që të morim legët për gjithë ditët që kemë punu. Kemë punu 60 orë një avë. Nga 26 ndori dhe të shenë gjithë ditët e pushimi, ditët e festeve edhe që nuk janë morë. Edhe ditët orarit jashtë orarit. Përveç këtyre, edhe këto të Covidit që kanë punuar vit parë që duhet meshin shpërblimin se kanë marrë. Ai shprehet se për këtë problem i është drejtuar të gjitha instancave, por jo vetëm që nuk ka marrë përgjigje, por në këtë proces ka vërë edhe mungesë transparence lidhur me shpërblimet ndaj punonjësve të shëndetësisë të premtuara nga qeveria. Kështu që unë nuk i kam kap gjithë instancat, kam shku këtë drejtoreshë ajo në Njësisë Vendore, këtë drejtoreshë e operatorit, ke ministrije, kam që mesaj kryeministit edhe nuk është bo dhejt është punëtor e në prakt 22 punojës se edhe 12 që ato i kanë dhënë, si i kanë da i kanë seleksionu një pjesën të nënës edhe i kanë morë një sasi legësh për kanë morë 12 vetë gjithsej i kanë bo, nuk e kanë zbatu fare si thot vendimi kryeministit. Por, si pas mjekut Nestor Nersuni, veç mungesës e shpërblimit ka dhe arsyet e tjera për të cilat ata sot janë ngritur në protest. Ne kemi edhe problemet e tjera, qëtë organizimit, atë që ju thash pra, qëtë organizimit, qëtë vlerësimit punës tonë, qëtë respektimit e kërkesës profesionale. Kjo drejtori mendohet se deri më sot ka analizuar mbi 2000 tampon dhe i qitë personeli është çdo ditë në përballje me COVID-19.